Godinat e ria te pesmaj po bëhen gati për të pritur banorët që u prekën nga tërmeti, kështu u shpreh kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili inspektoi nga afër punimet në godinat 27 dhe 28. Veliaj tha se kantieri publik i pesmajt është ndërtuar me standardet më të mira, edhe se ato private, ndërsa njoftoi procesin e hedhjes së shortit për banorët që do të përfitojnë shtëpi të reja në këto godina. Po unë nuk besoj që ka një kantier privatit që të jetë punuar me cilësi siç është punuar në kantierin publik të pesmajt. Që ju falenderoj shumë për faktin që nuk jemi çeduar dhe për faktin që edhe privati duhet vitet marrë një mësim se si bëhen. Jo vetëm për efekt të shitjes, po si bëhen ndërtesa cilësore që rezistojnë kohës. Veliaj tha se është punuar me ritme më të shpejta se vendet e Bashkimit Evropian, të cilat janë prekur nga tërmetet, pavarësisht bllokimeve nga politika. Nuk jam aq mirënjohës dhe falendërues për atë pjesë politikës që edhe në këtë proces ka bërë vetëm pengesa. Sot njerëzit ndoshta i kanë harruar, unë nuk i kam harruar. Organizimet politike që bëheshin ke 5 maj, bllokimin e rrugës, bllokimin e kamionëve, bllokimin e betonierëve dhe pyetja që kam është bllokim për çfarë? Për pallatet që nuk janë as të qeverisë së bashkisë, por janë të qytetarëve që si ka pyet njëri për tesrën e partisë. Në fund Velia ju shpreh se banesat janë ndërtuar me standarde shumë herë më të mira se sa ato që i prishi tërmeti.